që është histori suksesi, kur 33 milion euro ju vidhen qytetarëve shqiptarë, se ato ishin destinuar të ishin para të qytetarëve shqiptarë. Si mund të quani histori suksesi, blokimin e 111 milion eurove, që duhet të shkonin dhe ato në xhepat e qytetarëve shqiptarë? Si mund të quani histori suksesi? Nëse ju gënjeni apta, zoti ministër, për një çështje që e din të gjithë, e kanë marrë vesh të gjithë, na e ka thënë Komisioni Evropian, ka një dosje të madhe në SPAK në lidhje me këto abuzime, zoti ministër. Nëse ju gënjeni aptas mbi këtë gjë, si mund t'ju besojmë ne për çdo gjë tjetër që ju do thoni për atë që të ndodhi në të ardhmen, zoti ministër? Si mund të vini të gënjeni aptas këtu, duke thënë në Parlamentin e Shqipërisë, duke thënë histori suksesi, vjedhja 33 milion euro të Bashkimit Evropian? Faleminderit. Faleminderit zoti Shehaj. Unë do vazhdoj të mbaj listën e pyetjeve që kemi mbledhur këtu. Është regjistruar për të bërë pyetje zoti Bozdo, zoti Braçe, zonja Lolli,